Milein Zeka, si ka qënë java jote? Para se të kalojmë në demontime. Java ka qënë, dhe më tonë, shumë dinamike. Një javë super dinamike. Kemi pas vizitan nga emisarët për dialogun. Dhe dorën zemër, tani Kosova zhvu për para një ultimatumi që duhet pa tjetër të pranoj asociacionin e komunave me shumicë serbe, dhe kjo është e tera, dhe më thonë një javë shumë dinamike. Cako, si ka qenë java jote? Ja, këto, ngjarjet e mëdha të pritshme që para 6-7 vjetësh dhe që i kemi... Ti ke thënë para disa muajsh, Cako, që do ketë goditje të spakut majtas dhe ndodhën shumë goditje majtas për të arritur të kokat djathas. Unë në mbaj më në mirë këtë gjë. Po, kam thënë me rastin e Vangjush Dakos që po goditen ushtarët këte nga krahu i majt dhe oficerët, po jo mbrejt, kurse edhe mbrejti ndoshta mund t'i vira dhe se këshu mendojnë këta, këshu mendojnë të dhe ky që është tashi në siklet kur ja futi ati tjetrit në 92-shin nanos, e mba një mentjo. Qartë. Edhe kur i theshte i në parlament që ja rikujton të, kjo qeshte, gjithmonë, qeshte, se këshu bëhen këta me të uajt, ja fusin njeri tjetrit tu, pasaj dërse u dhjen radha njeri pas tjetrit. Kupton? Se nuk din të punojnë bashkë që të arruajnë elitën politike të kombit. Me të mira dhe me të këshiat që ka, se kjo punë është bilans. Nuk logaritën vetëm anët negative, duen logaritur dhe anët pozitive të mbajtjes e elitave. Se çdo gjë e manush nuk bëhet për parime. Këtu unë që ditëm kur flasin tonë spaku, ligji, kjo, ajo, dhe nuk e shikojnë në makro se qa pëndodhë. Kjo është një luftë mes ndërkomtarve dhe... Në makro e shikojnë, të duhet të ashtë në tjera dimenzionet, cako.